Shumë kohë më parë, gjyshyt Gohani po ecte në pyll kur gjeti një krater që s'kishte shumë kohë që ishte hapur në tokë. Kur u afrua dhe pa me kujdes, ai gjeti diçka që ngjante me një anije hapsinore. Dhe pranë saj ishte ti, i shtrirë në një kapsulë të vogël rumbullake. Gohani u përpoq të kujdese për ty, po ti ishe i tërbuar, vërtet i pakontrollueshëm dhe i fortë si fëmijë. Nuk kishe lidhje fare me mirësinë e Gohanit. Më pas një ditë ndodhi një aksident i tmerrshëm. Dire në një umner të thellë dhe e plagose kokën keq. Gjyshyt kujtoi se të humbi, por në një farë mënyre mrekullisht i mbijetove. Po, çdo fëmijë tjetër do të kishte vdekur, por ti e more veten dhe që nga ajo ditë u bëre një djalë i dashur e i lumtur. Atëherë unë vin nga hapësira? Po. Në fakt, kjo shpjegon shumë gjëra. Pra ti mendon se Goku ka një lidhje me këtë njeriu këtu? A, sikur ta dija. Mirë atëherë, më të roqe vëmendjen. Tani më thuaj se kush je? Në fakt, nuk prisja të ti jepja mësim historie kur erdha këtu sot. Por nuk ka gjë, do të tregoj gjithçka. Tek e fundit, që tani e tutje do të punosh për mua, dhe mua më pëlqen që bardhësit e mi të jenë të informuar mirë. Hej, Krulin, ndihesh mirë? A, po, bëj kujdes, Goku, ky tipi nuk po më duket shumë normal. Më beso e di këtë, Krulin. Ndjeva që nga çasti që ai zbriti, edhe tani që po flas me të, diçka e ti më përzien stomakun, edhe shumë, madje. Shumë fjalë të rënda, the. Kujdes, ti e më i ngjashëm me mua nga ç'mendon. I ke lindur në planetin Vegeta. Je një luftëtar i hapësirës, një luftëtar sa i janë njësoj si edhe unë. Jo! Ja? Goku! Më lejo të të prezentoj veten. Unë jam Radizi, vëllai yt i madh. Goku ka një... Ka një vëlla! Goku, a i në gjanë njësoj me ty? Përse duhet të të besoj ty? Po, a i ka të drejt. E për çfarë ka ardhur Goku në tokë nëse është nga një planet tjetër? Kjo është e thjesht. E dërguam ne këtu. Takarotit ju dhanë urdhra specifike për të pastruar këtë botë nga banorët e saj, një mision që ai mjerisht e ka braktisur. Dëgjo, ne Sajanët jemi, si të thuash, prishës planetesh. Ne kërkojmë në hapësirë planete që i rrisim çmimet për tregun e galaktikës. Kur i gjejmë ato, aty dërgojmë luftëtarët tanë për t'i pastruar nga çdo qenie dhe për t'i bërë gati për shitje. Është një biznes shumë, po shumë fitimprurës. Edhe krenohemi shumë për efikasitetin e punës sonë. Për shembull, nëse zbulojmë një planet me banor të fortë, dërgojmë një skuadër me luftëtarë të rritur dhe i shfarrosim. Por për planetet plot me një mëzak si ky këtu, një nga foshnjët tona është më se i mjaftueshëm për të zbatuar urdhrat. Nëse kjo që thua është e vërtet, ju Sajanët jeni një mallkim i vërtet.